do t'ju dëgjoj ministri edhe do t'ju dëgjoj ministrat. Edhe kam përshtypjen që ti nuk e kupton mirë se si na vinë në informacionet, kështu që mos fillo nga e kundërta. Ne për këtë punë jemi që të marrim informacionet edhe t'i kryqëzojmë informacionet edhe që ti vlerësojmë si duhet informacionet. Kështu që dëgjoj, unë e kuptoj shumë mirë. Unë e kuptoj shumë mirë, por unë e kuptoj shumë mirë, po. Nuk ka lidhje personale, as politikës të vetë. Unë po bëj politikë për veten time. Jo, unë jo, si unë s'po keq kuptohem fare. Unë po bëj politikë. Ti kujton se politika është fjalë keqe. Politikë po bëjmë patjetër. Po. Po nga e kupton ti këtë? Po. Nga e kupton ti këtë? Po çfarë? Po çfarë thash unë që s'ke drejti? Ti s'ke folur akoma? Shiko se unë e kam Po për çfarë? Për çfarë? Për çfarë? I tha ministri financave për mbledhje për fusha politike. Na mbrojse po hyn mall nga jashtë. Kjo nuk ekziston. Jo. Të lutem, dëgjoj, të lutem. Të lutem, shiko, ti do e kuptoj, tani, shiko, unë kam një problem, dëgjoj, o miku im, unë kam një problem shumë të madh. Mua njeri nuk më imponohet dot me forcë. Kështu që me zor, ti nuk imponohesh mbi të tjerët që ta marrësh fjalën se do ti, që të flasësh se do ti, jo. Edhe herë tjetër, jemi këtu ulu. Jemi këtu për ulu. Ua. Sepse ka radhë dhe ka edukat. Nuk merret fjala me zor. Dakor? Ka një rend, edhe një herë tjetër, ka një rend fjalësh, edhe një herë tjetër, janë 500 veta këtu. Sikur të 500 vet, edhe një herë, sikur të 500 veta këtu të qoheshin në të njëjtën kohë dhe të imponoheshin siç do të imponohesh ti, këtu bëhet një lemeri. Kështu që edhe një herë tjetër, të lutem se po e tepron. Kur të vi radha për të folur, do flasësh, do të dëgjojnë, unë nuk rrit dot për arsyet që thash, jo se duhet hiki mos dëgjoj ty, por ajo që the është komplet e pamundur dhe absurde, që ta dish. Nuk ekziston, një sekond, më dëgjoj mua tani, lëri informacionet. Nuk ekziston në një ekonomi të hapur mbyllja e kufive të produkteve se do ti. E kuptove? Edhe një herë tjetër, që ta kuptosh, edhe përpara se sa të marrësh përsipër që të akuzosh pastaj se ky kështu, ky ashtu, mundohu të kuptosh që edhe çfarë thot tjetri. Çfarë kanë thënë, se ta kanë thënë dhe më parë. Edhe një herë tjetër, nuk ekziston, e kemi ndarë këtë punë, që kur kemi dalë në 90-ën dhe kemi thënë liri demokraci, e kemi ndarë këtë mohabet. Në atë kohën tjetër, po, atje ishte ndryshe. Kufit, edhe një herë tjetër, mos më ndërprit. Kështu si të termun. Sepse, edhe mos më përmend naftën fare, sepse ta tha ministri se sa vëm ne në dispozicion për të kompensuar prodhuesit për naftën. Dhe edhe aty ne duhet korrigjojmë veten, sepse një pjesë e atyre që marrin naftën
si prodhues nuk e përdorin për prodhimin. Kështu që harohe mbylljen e kufive. Kufit nuk mbyllen. Dhe nuk ndodh kjo, nuk ekziston kjo. Këto janë gjëra që nuk bëhen në asnjë vend që është vend i hapur, demokratik dhe por më tepër në kushtet e Shqipërisë që është në rrugën për të antarësuar Bashkimin Evropian. Do të dish si bëhet me kufit e hapur, mëso nga më të mirët që janë këtu. Nuk kërkojnë të mbyllin kufit, përkundrazi. Kërkojnë mbështetje për tjera gjëra, po jo të mbyllin kufit. Mbyll kufit që të çesësh ti prodhimin, pastaj të hapim kufit që të vi prodhimi që ti mos konkurohesh. Nuk ekziston kjo. Më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq, miku im. Kështu që e lëm këtë, e lëri këto. Fokusohu tek pse dhe si e bëjnë suksesin bashkëfshatarët e tu që janë këtu, ose në përvendet në zona tjera të Shqipërisë, as nuk i kanë fare këto halle që ke ti, po që kërkojnë gjëra të tjera për të rritur. Po deshe të mbështetesh dhe të rritesh. Po deshe të hedhësh fajin të ky, të ai, hidhe, nëse kjo të bën të ndihesh më mirë, s'ka problem. Dakor? Dakor. Edhe një herë tjetër, them që mos ta zgjasim të muhabet. Them unë, se është muhabet kot ky tani. Të mbyllim kufit ne, që të çesësh ti mallin. Kjo nuk ekziston. Fare. Edhe politikën, ç'kemi politikën? Pse sjell muhabetin nga politika sa herë? Ç'a kemi politikën? S'pëlqen politika ty, mua më pëlqen shumë. Ne i mësuar që t'i referohemi buxhetit shtetit, por buxheti shtetit tani më është vetëm njëri nga komponentët e zinxhirit të financimeve të bujqësisë. Dhe natyrisht që buxheti shtetit është më i thjeshti, sepse përcaktohet nga qeveria, meratohet nga parlamenti, edhe vjen tek bujku apo tek fermerët me një kanal të drejt për drejt që është aplikimi përkatës. Ndërkohë që komponentët e tjerë janë pak më të vështirë në thonjza, por janë komponentë që do të bëhen gjithmonë më të pranishëm dhe që duhet të gjithë të përpiqen të mësojnë dhe të aftësohen për t'i shfrytzuar. Unë mund t'ju them me plot gojen që sot në vendin tonë çështja e financimit projekteve që secili ka dhe të punëve që secili do të bëjë nuk është problem në aspektin financiar, në aspektin e parave, sepse parat janë. Por ajo që është problem është mungesa e informacionit dhe mungesa e përgatitjes për t'i thithur ato para. Dhe e njëjta gjë vlen edhe për atë që lidhet me Bashkimin Evropian. Ne do kemi gjithmonë më shumë fonde nga Bashkimi Evropian. Por fonde nga Bashkimi Evropian lidhen drejt për drejt me sa të aftë jemi ne që t'i thithim. Sa të aftë dhe të përgatitur janë sektorët që t'i thithin. Sa i aftë dhe i përgatitur është një sipërmarrës që t'i thithi. Dhe për këtë duen disa gjëra jo shumë të ngatruara, por disa gjëra që nuk mund shmangen, që lidhen me një dosje e cila duhet të ketë brenda një projekt dhe argumentat që ky projekt vlen dhe ky projekt duhet financuar. Ne kemi vënë dispozicion të bujqësisë 250 milion euro, që mund të shkojnë dhe 1 miliard në rast se
do të konsumohen përmes Bankës Shqipërisë në bankat e nivelit 2, ku të gjithë mund shkojnë dhe të marrin kredi që janë me garanci nga shteti. Dhe ku normat e interesit janë shumë më të ulta se sa normat e interesit në bankat e nivelit 2, kur shkohet jashtë kësaj garancia. Sa është shfrytzuar kjo garanci? Shumë pak. Pse? Se ju s'keni nevojë, jo. Se ju keni nevojë, por sepse për ta shfrytzuar këtë garanci duhet një përgatitje. Një përgatitje e një dosje për të drejtuar bankës dhe për të thënë ja çfarë kam unë plan të bëj, ja pse kjo që unë do bëj sjell fitim dhe ja të gjitha arsyet pse ju duhet më mbështesni. Në këtë aspekt ka një mangësi që ende ne nuk po e adresojmë dot si duhet, që është pushteti vendor. Nuk di konkretisht Bashkinë e Divjakës, por kryetarët e bashkive dhe bashkitë duhet të jenë shumë më aktive në bashkëpunimin me fermerët, me bujqit, për të adresuar këto financime. Nuk duhet ketë asnjë problem. Nuk duhet ketë asnjë problem në rast se duhet një komponent agropërpunimi në një zonë bujqësore për financimin. Në rast se duhet një komponent tjetër grumbullimi, s'duhet ketë asnjë problem për financimin. Në rast se duhet një stall tjetër, në rast se duhet një mekanik tjetër, në rast se duhet një logjistik tjetër, s'duhet ketë asnjë problem. Pse? Sepse bashkitë dhe ju mund të krijoni nukle, struktura të përbashkëta, kompani të përbashkëta për të marrë këto financime. Janë aty financimet. Presim. Është shumë e thjeshtë të flasësh nga vendi e thuash prit njerëz se duhet na mbroni. Çfarë do të thonë kjo? Çfarë do të thonë kjo? Unë besoj që shteti ka detyrë të qëndrojë pranë fshatit dhe këtij sektori dhe fermerëve dhe bujqve më shumë se tjerëve, për të njëjtat arsye që shteti qëndron pranë edhe në të gjitha vendet e tjera, sepse është një sektor që ka atë brishësinë e vet. Dhe është një sektor që për të funksionuar si duhet të mbështetet. Patjetër nuk diskutohet, të nuk e mohon njeri, nuk e diskuton njeri. Por nga ana tjetër, për të rritur dhe për të forcuar dhe për të bërë më të mëdhenj, ju duhet mendoni si të mëdhenj. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që këtu ka shembuj se nuk kemi më 10 vjet përpara që flistim edhe duke i sikur flistim në erë. Sot këtu në këtë territor ka shembuj konkret suksesi. Ka ndërmarrje bujqësore të suksesshme që mjafton ti shohësh se si funksionojnë për të kuptuar se çfarë do të bërë. Nuk funksionon qëndrimi vetëm. Nuk funksionon. Po ti jesh vetëm dhe të qëndrosh atje me atë ngastrën tënde dhe të luftosh atje me veten, mund shkosh deri në pikën që të mbijetosh, por nuk shkon dot në pikën që të krijosh fitim dhe të rritesh. Po të bashkohesh me tjetrin në krah dhe me tjetrin atje, atëherë ndryshon puna. Dhe këtu nuk flasim fare për bashkimin si dikur, flasim për bashkimin në interes, që do thot prodhimi se cili e bën vet,
por ama ka një koordinim me tjerët se çfarë do prodhojmë, si do prodhojmë, në mënyrë që kur të shesim të jemi bashkë dhe të kemi volum të madh, dhe të bëjmë sukses. Dhe atë volumin e madh të mund ta grumbullojmë, ta konservojmë për kohën kur duhet ta nxjerrim në treg, ta përpunojmë, mos çojmë më vetëm gjithë to produktet fresta, t'i marrim siç janë nga fusha, t'i çojmë në Europë, por një pjesë të tyre ta përpunojmë këtu, të prodhojmë, të nxjerrim në produkte këtu, të krijojmë vlerë të shtuar këtu. Për tregun vendas, edhe për tregun e huaj. Siç ndodh me vajin e ullirit, duhet ndodhi edhe me të tjerat. Dhe këtu natyrisht që duhen financime dhe financimet janë. Nuk kemi arritur në pikën që themi o se u ndërtuan shumë pika agropërpunimi, po mbi prodhohet salcë, domatesh shqiptare dhe s'kemi më mundësi që të financojmë fabrikat tjerë. Nuk kemi arritur të pikë. Kemi një numër qesharak fabrikash që përpunojnë prodhimet tona bujqësore. Kjo është e papranueshme. Dhe në rast se ata që kanë ambicie për të rritur ekonomikisht më shumë, duan të rriten me shpejtësi, duhet të agropërpunojnë. Shumë e thjeshtë. Jo thjesht të prodhojnë atje dhe të jenë në mëshirën rashiu, s'rashiu, erdhi breshri, s'erdhi breshri, erdhi uji, s'erdhi uji. Historia e planetit ka ndryshuar. Po shikoja dje çfarë ka bërë uji në jugun e Italisë, ishte e tmerrshme. Rën rrugët, çar kodrat dhe një qytet i tërë atje tani janë mbledhur dhe s'din çfarë i bëjnë se po bie. Kjo është historia e ndryshimeve klimatike etj. Dhe ne nuk bëjmë përjashtim nga kjo. Pavarësisht se ne jemi tipa të çuditshëm, kur e shohim përmbytjen në Itali, e shohim në Greqi, e shohim në Malzi, e shohim në Maqedoni, kudo na duket diçka që e sjell natyra. Kur e shohim këtu na duket diçka që e sjell qeveria. Por nga ana tjetër, nuk ja dalim dot me sukses edhe hapjes me Bashkimin Evropian. Hapja me Bashkimin Evropian kërkon që sot fillojmë përgatitjet për të kuptuar se çfarë ndodh nesër. Dhe ajo që ndodh nesër është kjo. Në rast se nuk plotësohen kriteret e sigurisë ushqimore të Bashkimit Evropian, ndalon shitja këtu. Pra nuk shetet as këtu. Jo më të shkosh atje. Sepse je pjesë e tregut Bashkimit Evropian. Natyrisht që kjo vjen mbas një periudhe 15 vjeçare, sepse në rast se ne do na duhen edhe 5 vjet që përfundimisht jemi brenda në Bashkimin Evropian, në rast se çdo gjë shkon mirë, në 2030-ën, në 2040-ën fillon kjo, po 15 vjet kalojnë shumë shpejt, më pyesni mua. Edhe Dimon. Sa shpejt kalojnë 15 vjet? Ja, këtu jemi. Kështu që mua më vjen mirë dhe nuk e diskutoj fare që edhe nga këto digjesa, çfarë kemi ne në dorë, si qeveri, në pikpamje të buxhetit, të mbështetjes, etj, edhe për sa i përket infrastrukturës që ka të bëjë me ujitjen, që ka të bëjë me kullimin, sidomos, që ka të bëjë me mbrojtjen, ne do ta bëjmë. Dhe do vazhdojmë ta bëjmë duke i rritur financimet. Por për të bërë kapërcim dhe për të bërë shumë më tepër të suksesshëm në gjithë këtë territor dhe në Shqipëri, dhe për ta pasur suksesin shumë më të shpërndar se sa vetëm në një numër të caktuar kompanish, duhet që secili të informohet dhe të bëj gati atë që duhet për të marrë më shumë financim. Dhe më shumë financim nuk vjen nga buxheti.
më shumë financim vjen nga instrumentet e tjera. Vjen nga linja e kredisë e Bankës së Shqipërisë, Enkas për ju është ajo linja atje, vjen nga Banka e Zhvillimit, që ne tani sapo e kemi krijuar, vjen nga Agrokrediti, vjen nga fondet e Bashkimit Evropian, të gjitha këto të tjerat duan projekt. Pa projekt, thuaj sa të duash, jo na mbroni, jo kemi nevojë, pos tregove atje projektin dhe pos I the urdhë, ky është projekti, këtë duhet bëj unë, kaq më duhet dhe kështu unë do nxjerr fitim dhe në fund fare dhe këtë interesin e vogël kështu do ta paguaj, s'merr dot lekën. Dhe ana tjetër është me bashkim. Bashkë me bashkit duhet që të gjithë ata që kanë interes, një grup ka interes të bëj një përpunim nuk e di domateve, një grup tjetër do të bëj përpunim të frutave, të krijojmë ndërmarrjet e përpunimit, ku bashkit janë thjesht dhe vetëm garante të financimeve për të marrë këto fonde. Besoj që nuk është e vështirë në rast se fokusohemi te kjo. Duket e pamundur në rast se presim që çfarë kemi nevojë na sjelli llokum shteti nga buxheti. Kjo s'mund ndodhi. Dhe përsëris po të mos ishin historitë e suksesit që janë këtu, dhe po të mos kishim sot në Shqipëri një numër jo të vogël, po megjithatë jo të madh për çfarë ato që na duhet kompanisë që e bëjnë këtë gjë, që po i them unë, atëherë mund të thoshit çfarë po na tregon. Po janë konkrete rastet. Pjesa tjetër duhet mbështetur duke bashkëpunuar më shumë. I kam thënë ministrit që ngritja e ndërmarrjeve të vogla dhe pastaj koha do t'i bëjë edhe të mëdha të agropërpunimit është një domosdoshmëri. Është strategjike dhe duhet bërë tani për të krijuar vlerë të shtuar. Për të mos pasur asnjë problem me shitjen e prodhimit, jo ushit, jo sushit, jo e morën, jo se morën, jo lirë, jo shtrenjtë. Për të qenë zot të çmimit në çdo kohë dhe për të imponuar tregun në çdo situatë. Duke pas edhe prodhimin e freskët, edhe frigoriferin për ta ruajtur për ditën kur bëhet më I shtrenjtë, edhe fabrikën për ta përpunuar në mënyrë që asnjë gram me atij prodhimi të mos shkoj jo dëm, por të mos shkoj pa marrë të gjitha të vlerë që të duhet ose që ti gjykon se meriton për atë mundim që ka bërë. Këto kisha unë. Tani, duke ju kërkuar ndjes që nuk do qëndroj dot, erdha vetëm për t'ju respektuar, sepse kemi një takim tjetër me një përfaqësi që vin nga jashtë, s'mund t'i shtynim. Besoj që do keni një takim të frytshëm, sepse ministri do qëndroj, ministri financave do qëndroj, që është edhe deputeti juaj, Arditën e keni këtu, Josivis ka ku shkon, edhe po doj tiki, nuk e lini u tiki, kështu që